lëngu i kockave, Luciano më shetë kolagjeni, është nga më të mirët, apo merë në kocka që i zin për shumë orë? Kockat zin mund të përzihen, mund të kombinohen pak me udhullën e mollës, pak me vaj ulliri dhe është një kolagjen i mrekullueshëm. Një lumë besoj mjafton për gjellën, apo për supën? Tek fëmijët është i domosdoshëm, tek fëmijët mund të kombinohet pak me mjalt organik, tek fëmijët mund të kombinohet pak me vaj ulliri, sepse vaj ulliri të përmban, ne kemi harruar një esencën e vaj ulliri, sepse vaj është një ndër ushqimet, një ndër ilaçet më të mira të botës që parandalon me 40% rrezikun e infarkteve akute të miokardit. Dhe ne fatmirësisht kemi vaj ulliri në Shqipëri dhe me çmim tulet madje. Nuk e përdorim vaj ulliri. Çfarë vaj përdorim ne? Nuk e përdorim, nuk e kemi kulturë që të përdorim vaj ulliri si ilaç mjekësor. Ah, si ilaç mjekësor, pra që ta marrë një lumë. Shumë e saktë. Pihet esëll për shkakun kur pihet, është ilaç mjekësor, është ilaç mjekësor i cili është një ndër ilaçet më të larta që parandalon me 40%. Nuk ka statistika më të larta që lidhet me 40%. Ka statistika që lidhet me aspirinën, parandalon me 40% infarktin akut të miokardit. Pa shikoj. Tak aspirinat, hollusit e gjakut, te persona që marrin hollus gjaku ka për studime 10 deri në 15%. Vaj ullirit përmban polifenol, përmban karotenoid, përmban acidin, është një acid aty i cili quhet acidi olearonik. Ose acidi lipoik, acidi linoleik. Po, i pagatuar gjithmonë, flasë. I pagatuar, okay. Një lukafe në mëngjes, a, në drejt. A, kompeson në vaj ullirit i gatuar? Jo, nuk e kompeson dorë, pasi digjet oksidohet. Acidi, vetë aty vaj ullirit ka një acid tjetër që duhet acidi galik, acidi tanik, ka epigala, ka tekingalat, pra ka disa elemente që këto futën në muskulin e zemrës dhe oksigenojnë shumë muskulin e zemrës, arteriet e zemrës, arteriet koronare, pra shkaktojnë reflekse deri të ku parasimpatike dhe reflekse tonifikuse. Vaj ullirit është tonik. Edhe imaginojnë, është si një, kur hynë në pjesën e zorës, i kënaqë zorët e holla, ka kënaqë punën e stomakut, punën e mërqis, edhe zemra kështu... Ato vdesin për pak vaj ullirit. Vdesin, sepse qetësohet funksioni hap, edhe madje persona që kanë probleme me kolitin, gjëra parë, që kushivot... Po duhet ekstra i virgjër, besoj. Po nuk duhet, pra i marri, kombinuar... Se mos marri nga ato vaj në ullirit që vinë në supermarkete dhe konsumim njësë për gjithë. Nuk është vaj ullirit ashtu, vaj ullirit duhet vaj ullirit organik, pra që tjetë tamam vaj ullirit i freskët, nuk është duhet i kombinuar me vajrat e tjertë. Po mirë, po tani të burimi nuk duhet marrë shdo ditë, po ideja është ta keshtë mirë. Pra ideja është edhe nuk është se vuat, sepse Shqipëria është një vend i bekuar nga pemët e ullirit. Nuk është është një zonë që nuk ka pemë me degullire. Kështu që është një ilaç kryesor, e vetëm për zemrën, por dhe për të parandaluar sëmundjet neodegenerative të trurit. Luciano, me që nisëm me hapjen e gojës, që paka shumë solëm atë atmosferën e gjumit, për të mbyllim e gjumin, sa duhet të flemë, sa është e shëndetshme që edhe funksionet e organeve tona të jenë mirë? 7 orë deri në 8 orë, sepse me jetesën që sot bëhet, mos fjetja sjell rrezik shumë të madh të sëmundjeve të kujtesës, neodegenerative, pra një person që nuk fle është gjithnjë në risk. Një person që nuk fle është gjithnjë në risk, jo vetëm për sëmundjet